a besoni se ky rigorozitet është një prag që mund ta kalojnë kompanitë shqiptare që u thoni se është e padrejtë të diskriminohen dhe përjashtohen? Po sigurisht që kompanitë shqiptare do ta bëjnë lojën, nuk e bëjnë kompanitë e huaja. Kompanitë e huaja do të jenë thjesht për të plotësuar ato kriteret dhe do të bashkëpunojnë me kompanitë shqiptare për ta bërë. Ti je i sigurt për këtë? Un jam i bindur që kompanitë shqiptare janë ato që do ta bëjnë. Ky është një treg që është një treg shumë i vështirë. Por ne themi, si është më mirë të vazhdojmë dhe sot që flasim, humbim miliona dollar ikin jashtë Shqipërisë. Duhet të vazhdojmë të bëjmë politik me këtë, se këtë se ka kërkuar as kompanitë e basteve, as qeveria. Këtë ka kërkuar sporti. Ne kemi qenë shtylla kryesore që i kemi dalë mballë qeverisë dhe kryeministit, i kemi thënë të kemi 8 muaj që të presim me argumenta, hajtë ulemi përballë dhe na thuaj argumenta pse s'do të hapen. Sepse unë mendoja dhe mendoj që ata që e kundërshtojnë nuk kanë dëshirë t'i dali ftyra në celular, se ka dhe deputet që luajnë, ka dhe ministra që luajnë dhe duan në të zezë. Se e kanë më të kollaj që ato parat e korrupsionit që i fitojnë të luajnë baste. Ne temi, kjo që ziri, sa po tha duket se ziri, e bën më të vështirë formalizimin. Ziri në dritën e djelit. Ministra dhe deputet atër ziri, luajnë të zezë, unë nuk po të memra, që ta formalizojnë tregun. Po dhe deputetet janë njerëz dhe deputet kanë emocione. Pa dyshim që edhe ata mund të luajnë, por është më mirë. Po i flas për vështërsinë dhe facilitetet e të kaluarit të thimin që pra formalizimin e juve gjatë seancave dëgjimore të gjyqtarëve, që shkonin atje për të shkuar në atë filtrimin atyre dhe thoshin kam fituar 50 milion lek se kam lytur në loto? Edhe ata njerëz janë. Njerëz janë, prandaj them, është më mirë qoftë se kanë ndërmend të luajnë me rregullat e shtetit, sepse doli drejtori i policisë dhe e tha, janë futur 300 veta në burg në vit. Ne nuk duam që, sepse vesi nuk mbyllet me ligj. E kanë provuar shtete më të forta se Shqipëria, më të mëdha se Shqipëria dhe kanë dështuar dhe prandaj e kanë bërë monopol shtetëror që e kontrollojnë. Bile Suedia kontrollon dhe kazinot dhe bastet dhe gjithë lojrat e fatit. Për shembull, kam një dy miqtë të mi unë në Suedi, i ka futur shteti vet atje 5 makineta dhe ai merr 30% të xhiros që ndodh. Vjen ai inspektori, hap atë xhiron, i jep lekë dhe i menaxhon shteti. Se janë shtete të mençura që parat i thithin për buxhetin. Nuk është se s'duan të ruajnë qytetarët e vetë. Lëre duanin ti, mos lërë, si do mbushet buxheti shtetit? Pa duan, pa alkohol, pa kompani baster, pa na, pa të gjitha. Buxheti shtetit mbyllë, po ka disa rregulla standarde. Që të thotë, rrit aksizën në duanit, rrit paketën në duanit dhe do ma vësh, ke duanit të vret.